I po jeton të në shtetet e bashkuara në bazë të dëshirës së tij dhe nuk ka shumë për të thënë për rrethanat e vdekjes. Qartë. Doja dy pyetje gjithashtu zoti Osturk se çfarë do të ndodh tani me trupin e tij, do të varroset atje apo do të kthehet në vendin e tij të origjinës, apo edhe mbi këtë nuk ka shumë detaje. Mendoj se ai do të varroset në Shtetet e Bashkuara sepse Turqia nuk është gati ta presë trupin e tij. Deri më sot ne e dimë që kemi një varrezë këtu pranë rezidencës së tij që quhet expatriation, vareza e çadësimit, ndaj ai do të varroset nesër në varezën në fjalë në Shtetet e Bashkuara.